Eskorta e kryeministrit në detyrë të Malit të Zi, Dritan Abazovicit, mbëriti në oborin qeveritar, e aty po e priste homologu i tij kosovar Albin Kurti. Takimi u zhvillua me dyert të mbyllura dhe mediat u lejuan të marrin pamje kur u nënshkrua marrëveshja për korridorin e qiellit të hapur, me të cilën lejohet shfrytëzimi i hapësirës ajrore të Malit të Zi nga aeroplanet që fluturojnë nga aeroporti i Prishtinës. Kurti tha se kjo marrëveshje do të lehtësojë qarkullimin ajror mes dy vendeve. Marrëveshja që nënshkruam sot ofron mundësi të reja të zhvillimit të aviacionit civil, mundëson shkurtimin e rrugëve ajrore e të kohës fluturimit për 15 minuta. Kurti po ashtu ka falendëruar shtetin malazez që 24 vite më parë u bë stre shpëtimi për mbi 100.000 shqiptar që u dëbuan nga regjimi i Miloševićit. Ndërsa kryeministri malazez tha se raportet me Kosovën janë të shkëlqyera, referuar zgjedhjes së presidentit të ri në Maltëzi, ai theksoi se çësia ndaj Kosovës nuk do të ndryshojë pavarësisht proceseve politike në për të cilat po kalon vendi i tij. Na vi me një mesazh paqësor, me një mesazh miqësor dhe edhe në të ardhmen do të mundohemi si të krijojmë një atmosferë të mirë rejonale. Në Malë të Zi kanë nolla disa procese politike, por kja nuk do të nërojnë kur far politike ndaj Kosovës zyrtare. Abazovic tha se e ardhmja e dy shteteve është në Bashkimin Evropian dhe se shteti i tij do të mbështesë Kosovën në procesin e integrimit e anëtarësimit në organizatat ndërkombëtare. Gjatë takimit u tha se u bisedua edhe për projektet infrastrukturore ndërmjet dy vendeve për rrugët Deçan-Plav dhe Pej-Rozhaj, të cilat do të lehtësojnë bashkëpunimin ndërmjet të dyja vendeve. Abazovic ka takuar ndarazi kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memlek Krasniqin, dhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjikun.